Problemet në komunitet vazhdojnë, jemi pikërish këtu, në kodrë pas kuqan, aty ku prej vite shumë dzënës bëjnë mësimin afër varezave. Keni problem varezat afër shkollës? Po, e kemi problem sepse gjatë orëve ku ne zhvillojmë edukimin fizik ose pushimi gjatë, ka shumë njerëz që kanë mund të shkojnë varrosë njerëz ose diçka e tillë. Ju jeni prindër, a e keni problem që janë varezat? Jo, fare. A e ke problem që janë varezat afër shkollës? Kish. Është një problem i madh sepse tu ndodhin edhe fatkeqësi shumë shpesh. Edhe për shkak se bëhen shumë morte dhe dëgjohen edhe nëpër klasa, pavarësisht se i kanë vendosur rrjetat. Po ke pasur ndonjë shok që ka pasur ndonjë problem në lidhje me këtë gjë, domethënë nga pikpamja psikologjike? Po në klasë kam pasur një. Çdo klasë shef në varezat apo vetëm disa klasë? Vetëm disa klasë, vetëm klasat që janë nga ana atje. Kan frikë që të kalojnë. Mund të dalin nga shkolla dhe të luajnë afër varezave. Pallon në është kalamajsat me një kanë me lutë. Po ti vete, ke pasur problem një gjë të tillë në një farë moshe? Atë. Sepse shumë allash, frik, nuk ka lukë mejnë, po janë tipët. Po si pas te, do me thënë, është problem që një shkollë e komunitetit jetë afër varjetë? Po. Keni frikë kur kalon nipi nga kjo rruga? Po të vesh ditë po, kemi frikë, si nuk kemi frikë? Zakonisht për të kaluar nga kjo rruga, nga varezat, a keni frikë? Jo. Po, kajerë po, ku jom vetëm, kom me plazës stijet që a ka në ozë, si nota e uja. Qëfar këtë gjuar? Kom gjuar se ka dalu gati. Kam frikë, por nuk vi vetëm. As njëherë nuk kalon vetëm? Jo, nuk kaloj. Kaloj do njëherë shumë rallë. Por vi me një shoqe. Mirë, ndonë një herë për shkak të zgjohesh vonë dhe duhet vish vetëm, çfarë bën? Çfarë bëj? Unë telefonoj mamën dhe t'i them që kam frikë. Edhe mund ajo më thot për shembull, më të thot motrës që ka makinë, edhe mund të më çojë se motra ik vonë, ik herët në punë. Po kem pak frikë. Nga varrezat. E bën shpesh rrugën? Po çdo ditë. E ne kanë frikë fëmijën, babakia dhe trymen. Po ju zakonisht shoqëroni? Po! Ju shoqëron njeri zakonisht kur vini për në shkollë? Po, po në shoqëron. Asnjëherë nuk vjen vetëm? Jo. Kam frikë se nga njëherë kishte parë vllain njëherë një shtrik që asaj kishte vdekur djali dhe ishte bërë shumë frikshme.